Armando Broja ishte lojtari i javës për Burnleyn pasi me golin e tij dha barazimin ekipit të Premier Ligës ndaj Bournemouth. Sulmuesi i kombëtares shqiptare u shfaq mjaft i lumtur me një mesazh për tifozët e Burnleyt pas ndeshjes. Jam shumë i lumtur që shënova golin e parë, do të thotë shumë për mua. Shpresoj të ketë qenë e njëjta gjë dhe për ju. E pashë reagimin tuaj dhe do të thotë shumë për mua. Jeni të mrekullueshëm. Faleminderit për tifozët që udhëtuan në transfertë dhe këdo që na ka parë. Do të thotë shumë për ne që morëm këtë pikë. Shpresojmë të kemi vazhdimësi duke nisur nga sot dhe të ecim përpara. Faleminderit shumë, u shpreh Broja në mesazhin e tij. Goli për sulmuesin e kombëtares në Angli mungonte prej 2 vitesh. Burnley ndërkohë mori pikë pas 7 humbjeve radhazi në kampionat. Trajneri i Burnleyt Scott Parker ka qenë i lehtësuar pasi ka parë skuadrën e tij të dilte me një pikë nga fusha Bournemouth në barazimin 1-1 që u vulos nga goli i Armando Brojës në minutën e 90. Sulmuesi shqiptar e nisi ndeshjen nga stoli, ashtu si edhe Marcus Edwards, i cili dha asistin për këtë gol të tij dhe trajneri Scott Parker ka pranuar me humor pas sfidës se tani pret kritika se pse nuk i futi të dy që nga fillimi i ndeshjes. Ishte shumë trysni mbi ne dhe padyshim e theksova edhe në konferencën para ndeshjes që kemi qenë shumë pranë rezultatit në ndeshjet e tjera dhe kemi pësuar gola idiot. Ndaj ky progres kishte diçka te ne sot që më pëlqeu dhe shkuam në këtë drejtim dhe morëm diçka nga ndeshja që ishte shumë e kënaqshme, edhe pse në fundin e ndeshjes nuk i dihet kurrë. Goli nga dy zëvendësues, një kontribut masiv, nuk e di a do të marr lëvdata për këtë, me shumë mundësi do të jetë e kundërta, me shumë mundësi do të më pyesin pse nuk i futa nga fillimi dhe e kuptoj këtë, por vlerësim maksimal për dy djemtë absolutisht, jam super i lumtur për ta, tha Parker pas ndeshjes që i dha fund serisë prej 7 humbjeve radhazi në kampionat të Burnleyt. Burnley po kalonte ditë të errëta në Premier League, ishin plot 7 humbje radhazi, ndërsa edhe një sot do të bënte që të barazonin në rekordin më negativ në historinë e klubit sa u përket humbjeve radhazi në kampionat. Armando Broja me golin në minutën e 90 kundër Bournemouth shpëtoi Burnleyn. Vetë sulmuesi shqiptar nuk realizonte në Angli prej 2 vitesh, ku është penguar edhe nga dëmtimet. Vlerësimi për Brojën pas ndeshjes ishte 7.2 nga SofaScore, ndryshe edhe nota më e lartë për lojtarët e aktivizuar nga Burnley. Broja e preku 13 herë topin, ndërsa u aktivizua në minutën e 65 të ndeshjes. Gjatë kësaj kohe fitoi edhe duelin në ajër, ku shënoi edhe golin. Armando Broja u kthye te goli në Angli pas një mungese të gjatë. Sulmuesi i kombëtares shqiptare realizoi në minutën e 90 për t'i dhënë barazimin Burnleyt ndaj Bournemouth. Sfida e Premier Ligës u mbyll 1-1. Është e pabesueshme, por Broja nuk shënonte gol në Angli që nga 6 janari i vitit 2024. Asokohe Chelsea u përball me Preston në kupën FA Cup, ndërsa Broja realizoi në fitoren 4-0 të Bluve të Londrës. Goli në Premier League ndërkohë mungonte nga 2 tetori i vitit 2023. Kjo kohë e gjatë prej 2 vitesh është e kushtëzuar dhe nga dëmtimet që Armando Broja ka kaluar. Për Brojën duket se u thye një mallkim. Interesant është fakti se gëzoi pikën e parë me Burnleyn që po shkon drejt rënjes nga kategoria. Në 10 ndeshje të mëparshme ku ka fituar minuta, Broja ishte larguar vetëm me humbje nga fusha e blertë. Burnley ka barazuar me rezultatin 1-1 në udhëtim ndaj Bournemouth në kuadër të javës së 17 të Premier Ligës. Skuadra e drejtuar nga Scott Parker po kalon në një krizë të madhe të rezultateve këtë sezon dhe ja dolën të evitojnë humbjen krejt në fundin e ndeshjes. Autori i golit për Burnley në këtë sfidë ishte Armando Broja, i cili pasi u fut në lojë në minutën e 65, ja doli të realizojë në minutën e 90 për rezultatin përfundimtar 1-1. Për Brojën ky ishte goli i tij i parë këtë edicion në kampionatin anglez, teksa ka 11 ndeshje të luajtura deri më tani me Burnleyn. Pavarësisht se për Brojën ky gol mund të jetë një sinjal pozitiv për vazhdimësinë e kampionatit, për skuadrën e tij kjo ishte ndeshja 8 radhazi pa fitore. Burnley aktualisht pozicionohet në vendin e parafundit në tabelë me 11 pikë të grumbulluara, ndërsa javën e ardhshme do të luajë në fushën e Evertonit.